Grupi i motoristëve shkakton kaos në mes të qytetit. Policia e Nottingham Shire vazhdon të jetë në kërkim të disa motoristëve që kanë shkaktuar kaos në tjendrën e qytetit. Mojnë e kaluar ata hipën në automjete, trotuare duke kaluar në anën e kunder të rrugës, duke kaluar me drita të kutje pra nuk e respektuan shenjat e kjarkullimit. Disa prej tyre nuk ishin veshur me mburoja mbrojtse, përfshir një pasagjer fëmi të një nga motorat. është arogante, s'jeli egoiste, pa marë parasu i tjetër, ka thënë një polic për njarjen.